Comunat Comuna me ndërres një shtek për bicikla. Se nuk e kemi një kino funksionale, dhe pse të rritë e gjilani opcionin e vetë me kanë kafeterit, a ka mundësi më bëtë diska? Mi rëgullu qashet e kjereve, mos më parkiru në për tretore. Kam qef të bëj komunën një pëshin të mbulume. Kur do të përfundoje projekti rregullimit të shtratit të lumit Mirusha? Pse nuk bëhen më shumë aktivitete për fëmijë, si në aspektin kulturor edhe në aspektin sportiv. Komunën që ti vendosë disa semaforat të ri para përmendorës në qendrë të qytetit, se këtu veturat po hecin pa kontrol dhe nuk për respektojnë ligjin, po ashtu edhe nuk kemi vend ka qyshme ka përqy për me dalë në rrugën tjetër. Po, si që është në djeni, qytetari Gjilanas, komuna respektive shdrejtëria shërbime publike në bashkëpunim me USAID-in Amerikan ka hartuar planin e veprimit për mobilitet dhe ka filluar së implementuarit e ati plani dhe deri më tani jeni në djeni e keni pa që kemi realizuar një rreth rrotullim në lagjën Iliria dhe e kemi vendosë se më fort para pak kohët e xhamia e madhe. Dhe në kuadër të ati plani, realisht edhe nyja në fjalë, respektive shullë kryqi klasik para teatrit, është në të njëjtin plan e cila në radhë është për të realizuar, por jo me semafor, por me rreth rrotullim. Pasi që në komunikacion preferohen rreth rrotullimet janë më funksional edhe në kohën e pritjes, por natyrisht edhe në sigurinë e kalimtarve. Kur do të fillojmë punët në ndërtimin e bibliotekës së re të qytetit, kur dihet se janë stopuar me faj disa kontraktorëve? Biblioteka e ndërprej, deri tash bashkarisht me Komisionin Evropian kemi kontraktu byrën projektuese që ka me përcjell punët e realizimit projekteve dhe tani jemi në fazën e përzgjedhjes të kontraktorit të ri, për shkak se kontraktori më i anshëm Komisionin Evropian e ka ndërprej kontratën. Ato janë problemet mes Komisionit Evropian dhe kontraktorëve, ne nuk përzgjedhim domethënë politikat që e bën Komisioni Evropian. Ajo që është më rëndësi që viti shkollor 2014-2015 do tjetë vit ku rinia gjelenose ka me shfrëzu hapsiren për 4.300 metra katror, do më thonë për nëzënjën e dijes dhe të ardhme në tyre. Kam qef të bëj komuna një pëshin të mbulume dhe komuna së dhja mundet e bëjte. Hapsira e hallës e sporteve, është mundësia e planifikimit të një pishine në mbyllur, edhe me pishina tjera të hapuna, kështu që jemi duke analizu një projekt ideor, i cili po ashtu besojmë që me një partneritet publiko-privat, do të jetë mundësi, dhe më thonë, e qytetarëve Gjilanit, që dhe këtë hapsirë ta kënë të ardhmen në shërbim. Se të rritë e Gjilanit, opcionin e vetë me kanë kafeterit, a ka mundësi më bëtë diçka për të rritë e Gjilanit? Shumica të rive të në legjen vetën në përkafeterit ndryshme qytetit, është vërtet ajo. Me gjitha të katërin cilë të gjen vetën në format tjera dhe angazhojnë energjinë dhe potencialin tyne për të mirën edhe të vetë vetës dhe shështërisë tyne, po dhe të vetë komunës. Me gjitha të ka hapsirat ndryshme, rekreative, sportive dhe kulturore, ku ata mund të gjen vetën. Besoj që shumë shpejt me gjetin donatorve, dhe më thonë, komunë është duke bo përpjekit që të krejt një qendër të madhe sociokulturore, ku do të gjen vetët i vështrit profileve caktuara, po edhe artist, qytetit dhe magjer, duke synu që kjo qendër sociokulturore që të ndërtohen qendër të komunës Gjilanit, do t'jep shumë hapsira në shfrytëzim ku trit mund të promovojnë edhe vlerat e tyre, mund edhe të krijojnë aty, po mund edhe të presin, dhe më thonë edhe shkëmbimet për trit nga vene ndryshmet. A mundet komuna me bo diçka, kur t'na japin librat në shkollë, me në dhonë kom të gjitha? Ne të gjitha librat i japim njëkohësisht. Mirë po, është qëndrimi Ministrisë Arsimit, është qëndrimi Drejtorisë Arsimit. Librat të kursehen, të ruhen, për arsye se ne për çdo vit nuk i blejmë të reja, se s'kemi nevojë. Si vjet i kemi dhënë 40% librave të reja për nxënësit nga klasa 6 deri në klasën 9. Ndërsa nga klasa parë deri në klasën 5 i kanë marrë të gjitha të reja dhe i bëj apel edhe këtu në këtë takim që nxënësit tanë, të komunës tonë, edhe të Kosovës, që të kenë kujdes në rujtjen e libra u shkollu për arsye se ato libra janë blerë me taksat e prindëve tonë, me taksat edhe prindëve
gjithë prindërit të Kosovës. Dhe këto mjetet të shfrytëzojmë diku tjetër, në laboratore. Dhe shumë nevoja ka shkollat e Kosovës. Kur do të përfundojë projekti i rregullimit të shtratit të lumit Mirusha? Kur dihet se tash e disa vjet pun të jam vetëm duke u zvarritur dhe nuk po shohim se ka diçka që shkon ka përfundimi i këtij projekti. Rreth shtratit i lumit Mirusha është një prej projekteve më madhore që po ndodhin në komunën e Gjilanit. Faza parë është përfunduar, kemi hekë, domethënë kemi larguar pjesën ku ka qenë kneta e komunës së Gjilanit, faktikisht kneta e qytetit të Gjilanit. Dhe kemi dalë në pjesën qëndrore të qytetit të Gjilanit, domethënë e kemi kaluar faktikisht hotel Kristalin dhe jemi duke shkuar në drejtim të rrugës Qarkore. Lumi Mirusha faza parë është përfunduar domethënë para një viti e gjysmë, kemi filluar me fazën e dytë. E kemi kontraktuar këtë punë. Punët janë duke shkuar jashtëzakonisht të mirë, me gjithë pengesat që se kemi pasur realisht derisa Ministria e Financave ka bërë vlerësimin e gjitha pronave të cilat i prek i targeton, domethënë ky projekt. Megjithatë, po jesëm ngadalë, po jesëm shumë sigurt, është një prej projekteve më madhore dhe definitivisht qyteti i Gjilanit po mbyllen banatorët dhe po hapet një perspektivë dhe një jetë më mirë për qytetarët e Gjilanit që vazhdimisht ka kylum, ka sjell epidemi, smuje të ndryshme dhe ka sjell shumë probleme për qytetarët e Gjilanit, sidomos për moshat, për fëmijët dhe për pleqt të cilët janë të më të ndihshmit në këtë proces. Jetojnë lagjën Arbria. Çfarë kryesore ujë për pije nuk kemi. Me lagjën Arbri, uji kur do të bëhet për me lëshu e me pas në ujë. Në ujë veç natën për 12 natës që kena ati. Edhe kanalizimi nuk ashtë kërkun heq të na. Në lagjën për kace, respektive është lagjën Arbria, me djenien time, para një viti, veç një pjesë e bukur e lagjës Arbria, është gjithë problemi për nizimit me ujë, por fatkesisht e kemi edhe një pjesë e cila ashtu ka reduktimet shpeshta dhe ka mungesët për nizimit me ujë, por neve fatmirësisht jemi për fundim e si për të realizimit projektit rezervarit e kodra dëshmorve, investim zviceran, në kapacitet që është 3.000 metra kub ujë, krahasuar me të vjetrën të cilën kemi pas prej 500 metrave kub ujë, domethënë kjo është gjashtëfishi atij të vjetrit ekzistuesit dhe kujtoj me presionin që do të krijohet prej këtij rezervuari që nuk do ta kemi ndoshta të them asnjë pikë në brenda zonës urbane të papurnizuar me ujë. Kanalizimin punohet, është në pjesë ndryshme, në segmente ndryshme, edhe tash është në plan bele javën e kaluar me zyrtarën e Hidros, kemi vizituar një pjesë rrugës Zabelit dhe një pjesë rrugës Lagjës Arbria, ka disa pika, drejtoria e ka një plan edhe të ekzekutimit disa segmenteve të kanalizimit dhe kështu hapas hapi kujtoj që do të mbulohet edhe rrjeti i kanalizimit edhe i pjesës së lagjës Arbria. Pyetem për komunën është, a mundet më nja bo një vend posaçëm për roshtla? Komunave që ka parapo me një projekt konkret, i cili është në lagjën Arbria, dhe më thonë në projekti i cili veç është u implementu, dhe në kodër këti parku janë planifiku me terenat të cilat do t'i shërbejnë grupë moshave të cilat e kanë si aktivitet rekreus, në më thonë edhe ngasjen me rolera, kështu që shumë shpejt kjo grupë mosh dhe ta kenë knatësin, në më thonë me zhvillu këtë aktivitet në atë zonë. Po s'do të vetëm aja zonë, do më thonë edhe në zonat tjera, ku është e nevojshme në hapsirat që janë terenet sportive, do të parashifën edhe këto nevojat cilat vinë prej qytetarve. Pyetja ime për komunën është, a mundet komuna me në ndresh një shtek për bicikla? Natyrisht, komuna ka menduar edhe në këtë drejtim për qytetarët dhe ne jemi në fazën e të taquit të miratimit projektit të rrugës Adem Jashari dhe Zia Shemsio, ku para një dy jave kemi pas edhe një debat publik me qytetarët të sallën e kuvendit komunal, dhe projekti i tillë në bashkëpunim me Habitatin dhe komunë është hartuar dhe besojmë, shpresojmë që në vitin e ardhshëm rruga në fjalë do të rikonstruohet dhe do t'i ketë nga të dy anët edhe nga ana majtë dhe nga ana djathtë edhe shtegun e bicikletave me gjersi ka një pikë
2 metra, respektivisht 120 cm. Dhe kujtoj që do të bëhet një zgjidhje shumë e bukur e asaj pjesë të rrugës, ku është thjesht një rrugë e kompletuar me të gjitha elementet të cilat i nevojitet një rrugë, si për këmbësor, si për biciklista, si për automjete dhe të gjithë pjesëmarrësit në komunikacion. Unë kam dëshirë që komunat dhe më plëcoj këtë dëshirë, kam dëshirë që një fushë të futbolit ta kemë dhe mos ta prishim. A mundet komuna me ndreqen fushat për e futbolit me lutën? Kujse se cila zoni ka të para po me hapsirat e gjelbërta dhe terenet, tash nuk mi me thonë në fakt këto qësh është ndoshta interesi qytetarit i cili ka parashtu pyetjen është për një teren të fushës futbolit, mirë po mbarësisht për ato mujnë më modifiku dhe këto terene mujnë me qenë multifunksionale. Më rëndësien janë hapsirat e caktume kodrë se cilit plan që kanë mi shërby zonave caktume. A mundet komuna me ndërtu një salë sportit në shkollën ti me Regjep Elmazi? Sa i përket kësaj kërkese, duhet rishikohet vetë hapsira e shkollës për arsye se situata cilat tash, dhe më thonë, është në atë shkollë, si kur si plëtsan kushtet për ndërtimin në një salës, për arsye se nëse vjen ndërtimi një salës, humbe tereni hapon. Kështu që duhet me pa mundësi ndoshtë me një ristrukturim komplet tash për tash, pa e para po ndoshtë edhe një zgjerim të hapsirës shkollore, mendoj që nuk ka hapsirë të mjaftueshme, pos do të thotë kjo duhet mu bo analiza dhe me pa situatën konkrete.